12 fëmijë rezultojnë të humbur në Shqipëri që prej vitit 2015. Të dhënat u publikuan nga qendra kombëtare fëmijëve të humbur, ku u theksua se të miturit kanë humbur çdo kontakt. Gjithashtu bëhet e ditur se çdo 3 ditë në vendin ton, një fëmijë raportohet i larguar nga shtëpia, por fatmirësisht është gjendur. Rreth 120 fëmijë në vit raportohen në Shqipëri të humbur dhe të zhdukur prej familjeve të tyre. Çdo ditë një fëmijë mendon të largohet apo është larguar nga shtëpia. Këto shifra janë një këmban alarmi jo vetëm për prindrit, por mbi të gjitha për institucionin publike dhe shoqërinë tonë. Problematik mbetet trafikimi i fëmijëve. Në 3 vitet e fundit, sipas statistikave të policisë së shtetit, janë konstatuar 50 raste, nga të cilët 34 vajza dhe 16 djem. Fëmijët në Shqipëri vazhdojnë të jenë pre e pasigurisë, trafikimit, abuzimit dhe rëmbimeve nga gabiçarët seksual. Qeveria dhe kuvendi duhet miratojnë urgjentisht ndryshime në kodin penal për mbrojtjen e fëmijëve. Të dhënat u publikuan gjatë një aktiviteti sensibilizues të qendrës për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve.